jam I gëzuar që ndodhe me ju sot dhe ne besojmë ndoshta do e ndajmë bisedën në dy pjesë. Në pjesën e parë do flasim diçka për temën që keni ju, e pjesën e dytë ndoshta do ja rezervojmë pyetjeve. Sepse ndoshta mund të keni edhe ca pyetje tjera që lidhen direkt ose indirekt me temën që keni bërë. Në tani më thamu që keni bërë letrën e Shënjakovit. Është një letër shumë domethënëse dhe ka dhe një pjesë në atë letër që ne citojmë shpesh, që ka të bëjë me besimin. Kur ai thot, ju thot besoni, thot që ka një Perëndi, thot, shumë mirë bëni, thot. Edhe demonët besojnë. E demonët e dinë që ka një Perëndi. E megjithatë, nga kjo nuk ka dobi. Çfarë ka ndërmendej me besimin e vërtet Shënjakovi? Shënjakovi në mëson edhe në thot që besimi i vërtet është një besim që jep vepra. Nëse besimi jonë nuk përkthehet në vepra, ai nuk është më besim. Është një besim I sipërfaqshëm, është shpeshherë një besim intelektual që pranojmë ekzistencën që ekziston një fuqi ose një Perëndi diku sipër, po jo një lidhje personale me këtë Zot. Ajo që quhet një besim që shpëton, është një besim I gjallë. E ky besim I gjallë është gjithmonë një eksperiencë personale me Zotin, sepse në Zotin e quajmë shpëtimtar. Po kur pyes unë edhe njërin, kur jam qet me të, që jemi të ulur ose diçka e pyes, do të pyes thot, nga çfarë ka shpëtuar ty? Mundohet të thot disa fraza të deri të doktrinës, si them unë. Ti personalisht, ku e ke ndier këtë shpëtim? Sepse nëse nuk ndihet personalisht ai shpëtim, ne nuk mund t'i themi me gjithë zemrën atij shpëtimtar. Ne mund t'i themi me buzë, edhe e pranojmë të shpëtimtar, po se çfarë na ka shpëtuar realisht, ne nuk e ndjejmë atë gjë. Prandaj edhe nuk e duam aq shumë Zotin, ose e duam shumë pak, ose dashuria jonë është shumë e vakët, sepse nuk është ndezur në shpirtin ton ajo flak që sjell një përvojë personale me Zotin. Është e pamundur që Zoti të prekë një shpirt edhe ai shpirt mos flakërohet. Pastaj vjen dhe ajo një besim që transformon ty e ndihmon dhe njerëzit rrotull. Shenjtorët shquheshin jo vetëm thjesht për besimin e tyre, por edhe për dashurinë e madhe që kishin për njerëzit që janë rrotull, duke dashur Zotin aq shumë, sepse e kuptonin nga çfarë I kishte shpëtuar, ata donin dhe njerëzit që ishin rrotull. Ne nuk I duam njerëzit rrotull shumë, sepse dhe Zoti nuk e duam shumë. Ose Zoti jonë është një diçka imagjinare, jo një person që ka lidhje direkt me ne. Dhe besimi është diçka shumë e rëndësishme. Asgjë në botë nuk bëhet dot pa besimin. Jo vetëm thjesht çështjet fetare, por edhe çështjet tjera. Edhe një bujk nuk do mbjelli fare, ta punoj tokën nëse nuk ka besim që do japi prodhim. As një tregtar nuk fillon një udhtim gjatë për të bërë nëse s'ka besim. Kur çështje që nuk kanë lidhje me kishën e me Zotin kërkojnë një besim kaq të madh, sa më shumë të tjerët. As dy miq nuk mund të rrinë bashkë nëse nuk kanë një besim tek njëri tjetri. As një martesë nuk do bëhet nëse ato nuk do besojnë tek njëri tjetri. Pa besimin nuk realizohet dot asgjë. Dhe besimi që kërkon Shënjakovi është një besim që e ka përcen këtë besimin që ne shpeshherë mendojmë. Sepse ka shumë njerëz për shkakun që mendojnë që besojnë. Po veprat e tyre tregojnë që ata realisht nuk besojnë. Se nëse gënjen ai që thotë zbesoj, dhe gënjen dhe ky që thotë besoj, vjedh ai që thotë nuk besoj, vjedh dhe ky që thotë besoj. Atëherë ku qëndron besimi I këtij? Ose çfarë do bie ka ky nga ky lloj besimi? Një besim që nuk ndryshon jetën tonë është një besim I vdekur. Dhe do kthehet një besim shumë I sipërfaqshëm. E ky është një besim që jep një lloj krenarie boshe. Këta njerëz fillojnë kritikojnë gjithë tjerët. Këta njerëz fillojnë shikojnë vetëm anët e jashtme. Për shembull shikon ai është kreshma me vaj, pa vaj. Dita e parë duhet bësh kështu, ditën e dytë duhet bësh këtë, që të gjitha ndoshta mund të jenë të mira në vetvete, por nuk janë esenca e besimit. Ato janë mjete për besimin tonë. Besimi I vërtet është qëllimi I vërtet I yni. Të gjitha këto mund na ndihmojnë për besimin. Por nëse nuk dihet besimi I vërtet, këto do kthehen kundër nesh. Ja shikoni farisejt. Përse Zoti është ashpër kundër farisejve? Sepse farisejt ishin hipokrit. Dhe kur lexojmë Ungjillin, ndoshta bëjmë dakord me këtë gjë. E gjithë mund të kritikojmë që ata janë hipokrit. Dhe harrojmë shpeshherë që ne sillemi si ata vetë. Dhe njerëzit që vinë kish dhe mendojnë që besojnë, edhe nuk gjejnë atë besim të vërtetë që flet Shënjakovi, do kthehen në hipokrit.
njerëz që ndoshta me mendjen e tyre mendojnë që janë shumë të mëdhej, njerëz që ju meritojnë diçka më tepër, nuk e thot Zoti ku përshkruan farisejt duan të ulen në vendet e para, thot, duhet të nderohen nga të tjerët, sepse ata besonin që duhet nderohen nga të tjerët, nga që janë besimtarë shumë të mëdhej. Ky është një besim i sipërfaqshëm, që jo vetëm ne nuk na ndihmon, por ne na fillon edhe na dëmton akoma dhe më shumë. Dhe në asnjë pjesë të ungjillit Zoti nuk është aq i ashpër se sa kundër farisejve. Me gjithë tjerët sillet butë. E me atë gruan që kapet shkeli kurore sillet butë, me ajdutin sillet butë, e me shumë të tjerët. Vetëm me farisejt është shumë i ashpër. Po të shikoni gjuhun e Zotit kundër farisejve do befasoheni. I quan pjell në përkash, mjerë ju shkronjës e farisej, vazhdimisht do përmendote mjerë ju. Përse aq i ashpër me këtë lloj gjëje? Sepse është i ashpër me besimin e sipërfaqshëm, jo me besimin e thellë, një besim që transformon. Dhe për njerëz që vinë kish, mund të jetë dhe rreziku shpeshherë i hipokrizisë, sepse standardi mund të jetë shumë i lartë dhe njerëzit nuk e respektojnë dot atë standard. Unë i tregoj gjithmonë njerëzve një histori shumë të dëgjuar. Thonë që e ka thënë një rabin i famshëm, rabini Eliazar, që sipas traditës ishte mësuesi i Gamalielit. Dhe Gamalieli ishte mësuesi i Shën Pavlit. Dhe i thonë të kështu: nëse i ndajmë gjithë hipokritët e botës në 10 pjesë, 9 janë në Jerusalem. Edhe ne e dim kush është Jerusalemi. Jerusalemi është kisha. Vende si kisha janë vende shpëtimi, dhe të vetmet vende shpëtimi, po do dhe shumë kujdes të madh, sepse mund të kthehemi si farisejt, mund të kemi një besim të sipërfaqshëm, që jo vetëm nuk do na ndihmojnë për të shpëtuar, po do na kthejë dhe në pengesë për shpëtimin ton, edhe për shpëtimin e njerëzve që ato rrotullnesh. Prandaj edhe Zoti i drejtohet farisejve dhe i thot: mirë ju shkronjës, thot farisej, thot, keni rrëmbyer çelësin, thotë mbretërisë, thot, e jo vetëm që nuk hyni vetë, thot, por nuk lini as tjerët për të hyrë, sepse ktheheni në një lloj skandali për të tjerët. Një besim, do e përsërisë gjë që nuk na transformon, nuk është një besim i thellë dhe i vërtetë. Dhe besimi është diçka shumë e rëndësishme në jetën tonë. Ja 3 ose 4 të diellat që kemi pasur në Ungjilli i Mateut këtë javë, tema ka qenë besimi. Zoti o i qerton ato për pabesin, o i thot besimi ju të shëroj, vazhdimisht përmend besimin. Besimin, jo thjesht një besim intelektual, po besimin duke u mbështetur tek Perëndia. Besimi nuk do thot vetëm thjesht e pranojmë nga ana mendore që ekziston një Perëndi, ose e pohojmë me buzë që ekziston. Besimi do thot që ne mbështetemi te ky Perëndi. E një besim i vërtet dal ngadalë sjell një lloj njohje të Perëndisë, sepse besimi nuk vjen nga një njohje më përpara. Ne nuk njohim fillimisht që pastaj të besojmë. Ne besojmë që të njohim, thonte një shenjtë i madh. Sado përpiqemi me mendjen tonë, nuk mund ta kapim dot realitetin tjetër. Vetëm një lidhje thellë shpirtërore mund të njohim diçka nga Perëndia. E nëse nuk e njohim këtë gjë, Perëndia do mbetet diçka i largët dhe i ftohtë për ne. Dhe ritualet e ndryshme shpeshherë mund të shërbejnë si një lloj maskimi për të fshehur besimin e vërtetë. Një peshkop shumë i dëgjuar tregon një herë një histori. Thot shkova, thot, në disa vende, ca manastire shumë të dëgjuara, thot, në Rusi, nga që dhe atje banonte në Rusi, e thot pyeta 2 jeron shumë të famshëm. Jeron do të më të famshëm që kishte Rusia në atë kohë. Dhe i thash, kush është problemi më i madh, thot, në shoqërinë sot moderne? Edhe njëri mu përgjigje më tha, mosbesimit. Në fillim tha, mu duk, thash, se një përgjigje shumë e thjeshtë. Pastaj pyeta në një vend tjetër këtë jerondin tjetër që dhe ky shumë i famshëm. I thash, kush është problemi kryesor? I thash, jo vetëm për shoqërinë, po edhe për priftëritë, për ato. Dhe ai më përgjigj me të njëjtën fjalë, mosbesimi, tha. Atëherë fillova të mendoja pak më tepër, thotë. Që përse këta të dy më thanë që mosbesimi? Çfarë donte të thonshin këta të dy me këtë fjalë të mosbesimi? Ata do të thonin pikërisht atë gjë për cilën shpeshherë Zoti qerton edhe nxënësit e tij dhe njerëzit e rrotull, që ju thot për pabesin tuaj nuk e shërua, thot ata. Pse nuk patë besim, bes pak, i drejtohet Shën Pjetrit.
Mosbesimi nuk është vetëm thjesht mosbesimi intelektual, që ti mohon praninë ose ekzistencën e Perëndis. Mosbesimi është që ti nuk mbështetesh tek Perëndia. Mosbesimi do thotë që ne nuk krijojmë një lidhje personale me Zotin. Mosbesimi do thotë që veprat tona nuk tregojnë realisht atë që besojmë. Sepse nëse neve do na thotë dikush tani, dilni shpejt jashtë se ka një zjarr i madh, është rrezik. Ati thonin me po, ka rënë, dhe vazhdonim rrinim. Ne s'e kemi besuar atë. E njëjta gjë ndodhet me mësimin e Zotit. Kur Zoti na thotë mos bëni këtë ose bëni atë dhe ne nuk e bëjmë, do thotë që nuk e besojmë. Pavarësisht ndoshta se nga ana mendore, intelektuale e pranojmë ekzistencën e Perëndis, po jeta jonë tregon që ne nuk besojmë. Prandaj edhe Shëni Jakovi bën këtë thënie jashtëzakonisht kuptim plotë për ne. Ju thoni dhe besoni që ka një Perëndi, shumë mirë bëni thotë. Po dhe demonët besojnë që ka një Perëndi. Ku është thotë veprat tuaja që tregojnë këtë besim? Nëse veprat tona tradhtojnë besimin ton, ky është hipokriti. Që të tjera gjë thotë e të tjera gjë bën. E hipokritin kur lexojmë ne e dënojmë. Dhe shpeshherë nuk e shohim dot hipokrizinë në jetën tonë. Shenjtorët ishin njerëz që e panë këtë gjë dhe e panë realisht. Dhe ishin njerëz të cilët e morën besimin e tyre shumë seriozisht, sepse nuk mund të kesh gjysmë besimi. Një gjysmë besimi është më i keq, ndoshta edhe se mos besimi fare. Se njeriu që nuk beson fare ndoshta ka shpresë të besojë. Ndërsa ai me gjysmë besimi gënjehet, kujton se është brenda, se beson, e në fakt nuk beson. E gjatë gjithë historisë njerëzimit, njerëzit gjysmake kanë shkatëruar gjithçka. Gjysmë fetarët kanë shkatëruar fen, gjysmët mjekët kanë shkatëruar mjekësinë. Me gjysma nuk mund bëhet dot. Besimi është një paketë, nuk mund zgjedhësh. Në këtë besoj, e bëj, të tjetrën e lë. Besimi o do jetë i gjithi, o nuk do jetë. Në Dhjetën e Vjetër ka një histori shumë bukur. Është historia e profetit Elia. Kur mbledhej popullin Izraelit, dhe priftërit e Balit i drejtohet popullit Izraelit dhe i thot këtë fjalë. Nëse thot Zoti thot është Perëndi thot, shkoni pas tij. Nëse Bali është Perëndi thot, shkoni pas tij. Nuk mund të hesni nga të dy anët. Është e njëjta gjë që thot dhe Zoti në Ungjil, që ju s'mund të shërbeni dot dy zotërive. Se çfarë tregon kjo dy zotëri? Ju nuk mund të shërbeni thot edhe Zotit thot dhe Mamonait. Mamona është një fjalë siriake që kishte kuptimin e pasurisë. Më vonë mori kuptimin e idhullit paras, të lakmisë, të pasurimit. Dhe i thot nuk mund të shërbesh dot dy zotërive, sepse o njërin do e duash dhe tjetrin do e urresh thot, o njërin do e përbuzësh dhe tjetrin do e nderosh. Nuk mund të shërbesh dot të dyjave, sepse kjo shenjë e mosbesimit. Nëse ne realisht besojmë në Zotin, do thotë që duhet i bindemi në të gjitha gjërat. A nëse ne realisht e ndjejmë që Zoti është shpëtimtari ynë, padyshim që do bëjmë shumë vepra që do e tregojmë këtë gjë. Mungesa e veprave është shenja kryesore e mosbesimit. Dhe ju them njerëzve shumë herë, ndoshta i them dhe vetes time, është shumë lehtë për dalluar shumë gjëra. Nëse takoni njerëz që vazhdimisht shajnë tjerët, përgojojnë tjerët, shpifin kundër tjerëve, Zoti nuk është i pranishëm atje. Le të thotë sa dojë në emër të Zotit ose shumë gjëra të tjera, sikur e bën nga dashuria që ka për kishën ose për këtë gjë. Një njeri që ka dashuri, dhëmshuri në shpirt, nuk merret me të tilla gjëra. Më shumë ai mund shkojë të thotë atij personi nëse ka diçka gabim. Sa herë që dëgjoni historira, që tregohet sa mirë e bën ky vet, e sa keq e kanë bërë tjerët, nuk është Zoti i pranishëm aty. As besimi nuk është i pranishëm aty. Njëri që ka besim tek Zoti dhe e do Zotin, nuk merret shumë me të tjerët, merret me veten e tij. Ja si shprehet një shenjtor shumë i madh. E pyetën një herë atë që dhe i thanë që jeta jote thotë ndoshta është një shembull shumë i madh për ndërtuar tjerët. Po nuk e di thotë si e shikoni ju i thotë. Po për mua thotë jetët e nxënësve të mi thotë janë shembull ndërtimi. E vetmja gjë që më skandalizon thotë është vetja ime. Sepse njëri që ka hallin e shpëtimit të tij nuk merret shumë me të tjerët. Ja mund ta merrni me mend ju njëri në spital, në një smundje shumë të rëndë, e ashtu rrit merret me tjerët rrotull, do merret me veten e tij. Edhe besimi i vërtet këtë gjë thotë. Një besim i vërtet nuk e lejon njeriu që të merret me shumë të tjerët, sepse një besim i vërtet do e shtyjë atë të doj Zotin, e duke dashur Zotin të doj dhe njerëzit e tjerë.
Njerëzit që i duam ne nuk i përgojojmë. Ne përgojojmë njerëzit që nuk duam. As nuk gëzohemi ne kur dëgjojmë për njerëz që i duam që flasin keq për ta. Ne gëzohemi për ata që s'e duam. Atëherë si shpjegohet që njerëzit gëzohen kaq shumë duke përgojuar e duke sharë tjerët, sepse mungon pikërisht dashuria dhe mshuria. Dhe bëhet akoma më tragjike ku këto gjëra ndodhin në rrethe që e mbajnë veten për besimtar. Madje shpeshherë në për rrethe që mbajnë veten si besimtar mund dëgjosh thashë theme shumë më tepër se në rrethe të tjera. Atëherë këto gjëra duhet na bëjnë të mendojmë, është realisht një besim tek ne? Besoj unë realisht në tilla gjëra? Sepse nëse unë besoj, pse nuk i bindem ligjit të Zotit, rregullave të gjë? Besimi është një çështje shumë e madhe se sa kuptojmë ne. Padyshim që ne nuk mund ta shpjegojmë dot me mend besimin. Perëndia, thot një thënie e famshme klasike në kishën ortodokse, është mbi mendjen e njeriu, por jo jashtë asaj. Që do thot padyshim që besimi ka një shpjegim. E ka shumë gjëra që mund t'i shpjegojmë, por ne nuk mund ta shpjegojmë dot të gjithën. Besimi i vërtet është një besim i një lidhje personale me Zotin. Nëse ne nuk do kemi një lidhje personale, as jeta jonë fetare nuk do jetë shumë e fortë. Fjalët që thot Zoti në Ungjillin e Shën Joanit, kur i drejtohet gruas samaritane, janë shumë të rëndësishme për besimin. Kur ajo e pyet dhe i thot që judejt thot, i luten Zotit thot në Jerusalem thot. Dhe etrit tana kanë thënë që t'i lutemi në këtë mal, flet për një mal që ndodhet në Samari, quhet Gerizim. Dhe Jesu i përgjigjet me këtë fjalë. Grua thot, po vjen një orë dhe ajo është thot. Kur nuk do i lutemi Zotit as në Jerusalem as në këtë mal thot, po do i lutemi me frymë dhe me të vërtetë. Që do të thotë do i lutemi dhe në Jerusalem nga kudo, po me frymë dhe të vërtetë. Çfarë do të thotë kjo realisht me frymë dhe të vërtetë? Këtu është gjithë esenca e krishtërimit. Ka të drejtë një teolog shumë i madh, Aleksandër Shmeman, që thotë që këto dy fjalë thotë janë fjalët më të rëndësishme thotë pothuajse të Ungjillit, sepse tregojnë që Zoti solli një element jashtëzakonisht të ri tek besimi. Jo besimi vetëm thjesht rregulla, po një besim i thellë me shpirt, një lidhje shpirtërore ndërmjet çdo besimtari edhe Zotit. Pa këtë lidhje shpirtërore, rregullat nuk do kenë fuqi. Çfarëdo që të bëjmë ne, nëse nuk do jetë kjo gjë, ato nuk do na transformojnë ne. Prandaj edhe shenjtorët ishin aq shumë të ndjeshëm kashik kësaj gjëje. Për to më e rëndësishme ishte një lidhje thellë shpirtërore. Për to më e rëndësishme ishte ndihmesa e dikujt tjetër se sa zbatimi i një rregulli pa kuptim. Prandaj edhe ishin aq shumë zëmbërdhëmshur. Ata mund të ishin dashur me veten, por shumë të dashur me njerëzit që ishin rrotull. Ndërsa një besim i sipërfaqshëm bën të kundërt. Ne jemi shumë të dashur me veten, e justifikojmë veten për çdo gjë dhe shumë të ashpër me tjerët. E kjo ndodh gjithmonë. Sa më tepër të jenë njerëzit fajtor, aq më shumë zemërojnë kundër tjerëve. Hajduti zemërohet më shumë kundër hajdutëve. Një imoral zemërohet më shumë kundër imoralëve. Ndërsa njerëzit janë të pastër, ata nuk zemërojnë aq shumë. Ja shikoni rastet të Ungjillit. Rasti i famshëm kur kapet një grua në shkelje kurore dhe shkronjësit dhe farisejt për ta ngarë Jesuin i thonë, mësues thot, Mojsiu na ka thënë që këto duhet vriten me gur, thot. Ti si thua? Duke e ditur që ai kishte pritikuar gjithmonë dëmshurinë e mëshirën, që do thonte jo, mos ta vrisni, dhe ta kapnin faj që po prish ligjin e Mojsiut. Dhe historia tregon që ai po shkruante në tokë diçka, po pa thënë se çfarë po shkruante. Një interpretim i vjetër thonte këtë fjalë, që ai po shkruante gjithë emrat e personave që ishin atje dhe çfarë kishin bërë ata. Për shembull, filani kishte shkuar me kunatën, tjetri kishte bërë këtë, tjetri kishte bërë atë, të gjithën. Dhe në fund ju thot, kush është i pafajshëm nga ju, thot, le të hedhë gurën e parë. Dhe ato u larguan të gjithë. E Zoti, se historia nuk mbaron këtu, i thot asaj gruas, ku janë ato, thot, që të dënonin, thot. Jo, thot, hikën të gjithë. Asu nuk të dënoj, thot, por mos më kato më. Zoti nuk e aprovon. Se nga herë kjo është interpretuar gabim, sigur s'ka gjë. Zoti nuk e aprovon atë gjë, por nuk e vret atë. Sepse Zoti nuk dua thot vdekjen e mëkatarit, thot, por dua të pendohet thot dhe të jetë i gjallë. Prandaj dhe njerëzit sa më të pastër të jenë, aq më zemër gjerë janë.
Ne nuk falim nga zëmërngushtësia janë, ose nga një frikë për treguar që ne nuk jemi si tjerët. Shpeshherë njerëzit kanë frikë nga gjë, diçka që e kanë vetë sulmojnë shumë tek tjerët që janë jashtë. Kjo vjen nga mos një përpunim shpirtëror. E ky mos përpunim shpirtëror vjen pikërisht nga mos besimi, nga një besim jo i plot. E një besim i plot kërkon gjithmonë dhe vepra. Prandaj dhe Shën Jakovi thotë që një besim pa vepra është një besim i vdekur. Kthehet thjesht në disa tradita pa kuptim. Ju kam treguar ndoshta njerëzve një histori në lidhje me traditat e njerëzve. Që traditat e njerëzve i bëjnë sikur janë rregulla që vijnë nga Perëndia. Ishte një grua thonë që kur bënte byrekun, prente një copë anash dhe vendoste tepsi që vende në forë. Dhe dikush e kishte parë disa herë dhe e pyet njëri, thotë, "Pse pret byrekun ti ke?" Thotë, "Nuk e di", thotë, "Kështu e bënte nëna ime." Edhe nëna ishte gjallë. Shkuan e pyetën nënën. "Pse e prisni atë byrekun?" Dhe thotë, "Nuk e di", thotë. "Nëna ime e bënte kështu." Qelloi që edhe nëna e saj gjyshja, se thoshte e gjallë, dhe e pyetën atë, "Pse e prisni atë byrekut?" E prisnja tha se kisha tepsinë e vogël. Dhe shpeshherë janë disa rregulla, qoftë brenda kishës, të cilat mund të ishin shumë praktike për një kohë caktuar, por nuk është se është tradita me të madhe e kishës. E prandaj një teolog i famshëm ka thënë këtë fjalë. Thonte që tradita me të madhe është besa, thotë, e gjallë e të vdekurve, atyre të parëve tanë që kanë ikur. Ndërsa, thotë, traditat me të vogël është besa e vdekur e të gjallëve. Dhe me këto traditat vogla e me këto gjëra bëhen vetëm njerëzit kur s'kan besim. Mund duket si paradoks, po sa më shumë paksohet besimi në shoqëri, aq më shumë rriten bestytnit. E njerëzit sot janë bestyt. Çdo ditë shohin horoskopin. Kanë bestytnira, mos kalon me djathtën, mos doli kjo macja zez, kalon nga ana tjetër. Dhe gjitha këto që s'kan asnjë lidhje me besimin, janë shumë të forta tek njerëzit që s'kan besim. Besytnia është një shenjë e mosbesimit. Një njeri që beson tek Zoti nuk ka jo e majta, jo e djathta. Të dy janë këmbët bërë nga Perëndia. A nuk e ka as macja zezë, as macja bardhë. Nuk janë ato që do ndikojnë tek ne. Jemi ne vetë që mund ndikojmë tek vetja janë. Asgjë që vjen nga jashtë nuk mund ta ndërtojë njeriu, thot Zoti, po nga brenda. Çelësi qëndron brenda. Jemi ne nga brenda që hapim rrugën për të hyrë gjëra që na shkatërrojnë ne. Dhe nëse ne do kemi një besim të vërtetë, e një besim të plotë, një besim që prodhon vepra, e një besim që shpëton, padyshim që nuk do jemi në kurthin e këtyre gjërave. As nuk do jemi me besytni të forta. Ja, sot shoqëria njerëzore në përgjithësi e ka larguar Zotin nga jeta e përditshme. Por besytnit janë rritur shumë. Fallxhor, magjistar, gjëra bëjnë tregti aq të madhe. Mund ta thënë dikush nga një studim që është bërë në Itali, në Torino më duket ishte industria e tretë për nga fitimi i këtyre falleve, i këtyre gjërave. Më duket e para ishte Fiatit, e dyta ishte futbolli, e treta ishte kjo. Aq shumë para harxojnë njerëzit për gjëra krejtësisht kota. Njerëzit nuk besojnë, por kanë besytni, sepse njëri që s'ka besimin e vërtetë ka gjithmonë frikë. Njëri që do Zotin nuk ka frikë. Dashuria e përsosur shkruar Shën Joani e largon frikën. Ne kemi frikë sepse s'kemi një besim të fortë. Frika është shenjë që ne diçka nuk shkon mirë brenda nesh. Adami nuk e njinte frikën në fillim. Mbas mëkatit u trëm kur dëgjoi hapat e Zotit. Frika e njeriu është kur njeriu nuk është i kthjellët brenda tij. Dhe i besimi i vërtetë e pastron njeriu, e ndriçon. E duke e ndriçuar, padyshim që e largon dhe frikën. Jeta e sotme ka ankth dhe stres, pikërisht sepse mungon dhe besimi. Njerëzit nuk kanë më besim. Çdo gjë i tremb tani. Çfarë do që të ndodhi e tremb atë gjë. Nuk po flas pastaj për gjëra të tjera pa kuptim që mund të tremben, po tremben edhe nga gjërat themelore të jetës. Sepse nëse ne realisht nuk do kemi një besim të vërtetë, do humbi dhe kuptimi i jetës tonë. Nëse ne nuk besojmë fare, padyshim që jeta s'ka asnjë kuptim. Po dhe nëse ne besojmë në mënyrë sipërfaqshme, përsëri është një besim gjysmak.
nuk mund ta plotësojë të gjithën atë që ne duam të realizojmë. Andaj është shumë e rëndësishme për ne të vëzhgojmë, të vigjilojmë mbi zemrën tonë. Sepse shumë gjëra që na duken ne që sikur i kemi, në fakt nuk i kemi. Varet në cilën pasqyrë shikojmë. Unë gjithmonë jap këtë shembull. Ju them që është shumë e rëndësishme të zgjedhim pasqyrën që na tregon kush jemi ne me të vërtetë. Dhe pasqyra kush jemi ne me të vërtetë është ungjilli. Në pasqyra të tjera ndoshta mund dalim të bukur, po tek pasqyra ungjillit nuk dalim aq të bukur. Edhe prandaj nuk e duam të shikojmë tek ajo pasqyrë. Kemi frikë për të parë se do dalë realisht ajo që jemi. Siç ka shumë njerëz që nuk bëjnë analiza se kanë frikë. Ja, para ca ditësh pata një person që kishte disa shenja të një sëmundje shumë të rëndë. Po i thonë që shko të bësh analiza, të vizitohesh. E më tha që nuk shkoj, tha se kam frikë se po s'm del kjo. Po duke mos shkuar ti nuk e mund atë dot. Pa dyshim që është një sjellje feminore. Po kështu bëjmë shpeshherë ne. Nga pafuqia, nga frika që kemi për të përballur me të, mundohemi ta fshehim. Duke e fshehur ne nuk shërohemi. Sëmundja shërohet duke u përballur me sëmundjen. Shenjtorët pikërisht thjeshin njerëz që nuk e fshehën sëmundjen e tyre shpirtërore. As problemet që kishin shpirtërore. E duke mos i fshehur, ata e kërkuan mjekimin. E duke e kërkuar mjekimin e gjetën. Sepse Zoti ka thënë, kërkoni e do gjeni. Trokisni e do hapet ju. Kështu që nëse ne nuk kërkojmë, si do gjejmë? Prandaj edhe nuk gjejmë se nuk kërkojmë, sepse kemi frikë. Nuk e pranojmë dot që jemi smur. Problemi i besimit është një problem shumë i rëndësishëm. Dhe është një problem që gjithë ne në çdo ditë jetës tonë do përballemi. Kur i thash më parë që në këto 4 të diela që kaluan, unë gjithë flasin pikërisht për besimin, dhe janë regjistruar këto gjëra sepse janë shumë të rëndësishme për ne. Kur Zoti kthehet nga shpërfytyrimi, kur ndroi fytyrën në malin Thavor, zbriti poshtë pa një grumbull të madh njerëzish. Midis tyre ishin dhe apostujt, dhe shkronjësit. Dhe një njeri afrohet thotë dhe i thotë që ki mëshirë thotë për djalin tim thotë. Është ka sëmundjen e hënës thotë. Edhe përshkrimi është pak a shumë si shenjat e një epilepsie. I thash dhe nxënësve thotë, por nuk e shëronin dot. E Zoti thotë të fjalë. Brez thotë, i pabez thotë, i shtrëmbër thotë. Deri kur do jem me ju? E këto fjalë i drejtoi të gjithëve që ishin atje. Dhe mbasi thotë, silleni fëmijën dhe e shëron, nxënësit e pyetën veç. I thanë, përse ne nuk e shëronim dot? E Zoti u përgjigj dhe i tha, për pabesin tuaj. Dhe 72 fjalë të tjera. Ky lloj demoni nuk del thot përveç se me lutje dhe agjerim. E tregova këtë histori pikërisht për treguar që besimi nuk është diçka statike. Është diçka që rritet. Në jetën shpirtërore ndodh gjithmonë një paradoks. O do jemi duke u rritur, ose do jemi duke rënë. Nuk mund të qëndrojmë dot në mënyrë statike. Edhe besimi duhet të ushqehet vazhdimisht. E 2 krahët e besimit, thotë shënojë nga arti, janë lutja dhe agjerimi. Çfarë është agjerimi? Sepse shpeshherë për fatin tonë keq, agjerimi thotë është paraqitur sot vetëm thjesht një dietë. Do të martën, do të hartët, mërkurën kjo, tentën kjo, që janë rregull. Kush nuk ka kundërshtim për ato gjëra. Po ne harrojmë pjesën më të rëndësishme të agjerimit. Agjerimit shpirtëror. Ju e keni dëgjuar shpeshherë shumë historira që shenjtorët i përmendin vazhdimisht, edhe befasohesh fakt. Po të lexosh Filokalin, është një libër, një nga librat kryesorë të jetës shpirtërore të kishës ortodokse. Befasohesh ti nga një thënie që pothuajse e kanë gjithë. Prandaj ndoshta shpeshherë më kanë dëgjuar njëri thotë Shën Vasili, tjetri Shën Maksim Konfesori, tjetri Shën Joanit, po e kanë thënë të gjithë. Thotë kështu atë gjë, pak a shumë është kjo gjë. Thotë ti thotë nuk po hamish thotë. Shumë mirë bëth. Po ti po ha vllajin. Më mirë thotë hamish thotë dhe mos ha vllajin. Që do thotë ti nuk po agjeron, nuk po hamishin, po ti po përgojon vllajin tënd. Agjerimi shpirtëror është akoma më i rëndësishëm se sa agjerimi fizik. Por këto janë të ndërlidhura me njëri tjetrin.
Që të kesh agjërimin fizik, ti të kërkohet dhe agjërimi shpirtëror. E që të kesh atë fizikun do dhe shpirtërorin dhe kundërta. Të gjithë këto ndihmojnë njëra tjetrën, sepse kisha e shikon qenie njerëzore si një lloj bashkimi psikosomatik, një entitet psikosomatik. Ka një shpirt, po ka dhe një trup. E kjo formon personin njerëzor. Nuk mund të ndahen njëra nga tjetra. Ndarja e këtyre dyjave do të thotë që të rrëzosh të gjithë antropologjinë e krishterë në njeriu. Njeriu shikohet si një person që ka dhe një trup, ka dhe një shpirt. Dhe në përpjekjen e tij për të shpëtuar marrin pjesë të dyja, merr pjesë edhe trupi, merr pjesë edhe shpirti. Por ne shpeshherë në agjërimin ton e përqendrojmë vetëm në agjërimin fizik. Dhe i duket atij sikur e kreva këtë gjë. Ja, mbajta këtë, mërkurt premte nuk hëngra kështu, dhe shumë mirë që i ka bërë. Por ai ka bërë ca gjëra tjera akoma më të rënda se kjo. Ka shar, ka shpejfur, ka vjedhur, që janë shumë akoma më të rënda se kjo gjë. Një agjërim i tillë nuk do ketë dobi. Madje ai mund sjellë edhe dëme për të, se mund ta bëj krenar, mund të mendoj unë si jam si tjerët. E sa herë mund ta kemi thënë në sekretin tonë, që nuk jemi si tjerët. Kjo është lutja e fariseut. Që i tha Zotit, të falenderoj Zotin si jam si tjerët, të agjëroj 2 herë në javë, jap një 10-ën, jo si ky, as si ky publikani që është këtu. Ky lloj agjërimi nuk e ndihmon njeriu. Një agjërim i vërtet është një agjërim shpirtëror, që do thotë ne nuk do lejojmë që në zemrën tonë të hyjnë mendime të këqija, të ruajmë sytë për të mos parë pamje të pahishme, të ruajmë veshët, mos dëgjojmë fjalë ndyra dhe fjalë kundër njerëzve të tjerë, të ruajmë zemrën nga çfarë lloji ndyrësie. Si thohet në shkrimin e shenjtë, asgjë ndyrë nuk do hyjë në mbretërinë e qejve, do thotë për ne që asgjë që ne ndyjmë brenda nesh nuk mund të hyjë në mbretërinë e qejve. Do thotë që ne largon ne nga mbretëria e Zotit. Dhe një agjërim që nuk ka agjërimin shpirtëror dhe pastrimin shpirtëror nuk ka vlerë. Jesui i thotë në Ungjil këto fjalë pikërisht për treguar për agjërimin e vërtet. Një agjërim shpirtëror që është një pastrim shpirtëror, që e lidh njeriu në mënyrë të ngushtë me Zotin. E duke qenë i lidhur në mënyrë të ngushtë me Zotin, ai mund të ketë fuqi mbi çdo tundim, mbi çdo demon. Sepse ne nuk kemi fuqi nga pabesia jonë. E para nuk besojmë që kjo mund ndodhi. Dhe e dyta, besimi ynë i vërtet nuk është forcuar dhe pastruar nga agjërimi dhe nga lutja. E na kërkon që të lutemi vazhdimisht. Sepse lutja është një gjë jashtëzakonisht e rëndësishme. Po dhe lutja ne shikojmë në një aspekt të jashtëm. Të lutesh nuk do të thotë të thuash lutje. Ti mund të rrish tërë ditën të thuash lutje dhe s'po lutesh. Të lutesh do të thotë është një gjendje shpirtërore, një gjendje kungimi me Zotin e gjallë, që të jetë i pranishëm prania e Perëndis reale tek ty. Kjo është lutja e vërtetë. E lutja nuk është vetëm thjesht kërkesë, sepse lutja tonë reduktohen vetëm kërkesa. Lutja është siç është psaltiri. Ka momente lavdërimi, falenderon Zotin, lavdëron Perëndin. Ka momente ndoshta edhe ankimi. Ka dhe momente edhe kërkimi diçkaje, por nuk është vetëm thjesht kërkesë. Lutja është një dialog i sinqert me Perëndin. Tek libri i Jobit ka një diçka shumë të rëndësishme. Nuk e di sa vetë kanë lexuar librin e Jobit. Nuk shoh shumë duar. Megjithatë s'ka shpërshpon. Libri i Jobit është një nga librat më të çmuar të dhjetës vjetër. Tregon historinë e Jobit, i cili ishte një besimtar dhe njëri shumë i devotshëm, edhe thohet atje thotë, një herë thotë bitë e Zotit u paraqitën para Zotit. Dhe midis tyre ishte edhe Satanai. E Zoti thotë e patot shërbëtorin tim i Job, thotë se i devotshëm është. E Satanai thotë, është i devotshëm, thotë se ka gjithë pasuri, thotë, hiqe pasurinë kur filloi të shaj. Mirë thotë, ky shkoi hiqe, thotë, po mos e ngacmote. Dhe erdhën brenda asaj ore lajmëtarët. Njëri tha sulmuan, thotë kananitët, thotë do rrëmbyen, thotë gjithë dhe vetë. Tjetri thotë sulmuan këto fise, morën këtë gjë, dhe mbeti pas një gjë. Jobi prap nuk jo të rëndit besimi dhe tha që Zoti mi dha, thotë, dhe Zoti mi mori. Dhe thotë përsëri bitë e Perëndis, thotë u paraqiten para Perëndis dhe midis tyre ishte edhe Satanai. E Zoti thotë me pat, thotë shërbëtorin tim i Job, thotë, megjithëse u mor gjithë pasuria, përsëri thotë nuk mallkoi, blasfemoi. Thotë ai, thotë dakor, thotë,
por njeriu thot ka dhe ca gjëra tjera. Prekje tek ato tjera, thotë dhe shikoje. Dhe ju vra dhe gjithë familja, Zoti lejoj. Pastaj lejoj që të ketë një smundje shumë të madhe. E megjithatë përsëri Jobi nuk shau. Dhe erdhën 3 miq të Jobit. Unë përmenda pak të histori për treguar këtë të dytën, jo për atë të parën. Ato miq të Jobit tash filluan diskutonin me Jobin. Dhe ato i thonin që ti do kesh bërë një mëkat, sepse Zoti nuk dënon të pafajshmit. Dhe mënyra se si flasin ata është shumë korrekte nga ana teologjike. Një teolog do bëhet shumë dakord me ta. Madje shpeshherë mënyra si flet Jobi mund duket sikur se ka ca ankesa, ka ca gjëra. Përse Zoti është i pakënaqur me të folurit e atyre dhe është i kënaqur me të folurit e Jobit? Ky ka qenë një problem gjatë gjithë kohës nga shumë teologë. Dhe në Kishën Orthodokse kjo është parë në këtë formë. I vetmi ndoshta nga jashtë Kishës Orthodokse ka qenë një filozof Martin Buber, që ka parë në këtë formë. Thot, ja pse thot. Sepse të gjithë thot këta flisnin për Perëndin. Sigur Perëndia s'ishte i pranishëm. I vetmi thot që ishte Jobi që fliste me Perëndin, jo për Perëndin. Kështu është dhe lutja. Lutja e vërtet nuk është të flasësh rreth Perëndis. Lutja e vërtet është të flasësh me Perëndin. Një lloj kungimi i gjallë me Zotin e gjallë. Nëse ne do praktikojmë këto dy gjëra, një agjërim shpirtëror, që do të thotë një pastrim shpirtëror, e do kemi edhe një lutje, një lloj dialogu personal me Zotin, atëherë padyshim besimi ynë do fillojë të bëhet diçka më ndryshe. Sepse gjithë bim dakord për besimin e përgjithshëm. Dhe gjithë ne kemi të njëjtin besim. Por gjithse kush nga ne është i veçantë. Zoti nuk krijon kopje. Nuk ka dy njerëz, as do ketë dy njerëz që do jenë njësoj, që nga Adami dhe njeriu i fundit që do jenë njësoj. Çdo kush është i veçantë. Zoti nuk krijon robot. Krijon persona të veçantë, unik. Dhe gjithse kush nga ne ka përvojën personale me besimin e tij. Dhe pa këtë përvojë personale nuk mund të kuptojë dot besimin e përgjithshëm të përbashkët që kemi ne me njëri tjetrin. Besimi i përbashkët është për të na mbrojtur ne. Siç thoshën Vasili i Madh që dogmat janë për të mbrojtur ne nga mendja jonë, se mund të marrin mendja njeriu të kot. Fillon krijon ai besimin e tij. Por nëse unë nuk ushqehet nga përvoja personale, mira besimtarëve të tjerë, besimi do kishte vdekur. Do kishte qenë besimi i vdekur. Kjo gjë që besojmë ne është besuar me miliona njerëz në çdo brez dhe është transmetuar. Dhe ky është besimi i vërtet. Jo vetëm thjesht besimi i përgjithshëm, besimi personal. Kur ju thash pak më parë unë që ne e quajmë Krishtin shpëtimtar. Dhe gjithse kush nga ne duhet ndalojë të kuptojë nga çfarë ka shpëtuar realisht atë. E njëjta gjë është dhe me besimin. Dakor, ne kemi gjithë një besim. Po, çfarë besimi ke ti vet? Nëse do jetë një besim i vërtet, do jetë një besim që ti do përpiqesh të zbatosh ligjin e Zotit dhe rregullat e Zotit. Qofse ne do besojmë realisht që ato janë për të mirën tonë, padyshim do e marrim mjekim dhe kur shumë i hidhur. Nëse njëri që është smur me smundje shumë të rëndë, e do i thonë që ky mjekim do të shërojë ty, ai do e pi. Unë kam dëgjuar njerëz që kanë bërë gjërat nga më të habitshme vetëm për të shëruar. Çfarë s'kan pirë, çfarë s'kan bërë, nga besimi se ndoshta mund të shërohen. Ne nuk e ndjejmë thellë sëmundjen tonë. Dhe nuk e ndjejmë thellë atë që ka bërë Zoti për të na shëruar. Prandaj dhe Zoti tregon atë paravolinë që ose atë historinë që kush e donte më shumë. Ai ti që janë falur akoma më shumë gjëra. Ai e do Zotin akoma më shumë. Ai që e kupton se nga çfarë ka shëruar Zoti dhe ka shpëtuar, ai e do Zotin akoma më shumë. Po, që të arrijnë këtë besim të vërtet, janë gjitha këto. Duhet të ketë një lutje të fortë, duhet të ketë një agjërim shpirtëror, një pastrim shpirtëror, i shoqëruar nga agjërimi fizik. Agjërimi fizik është një mjet, jo qëllim vetvete. Qëllimi vetvete është pastrimi shpirtëror, ndriçimi shpirtëror. Këto ndihmojnë atë gjë. Një agjërim pa këtë qëllim është një agjërim demoniak, thonin etrit e kishës. Se mund t'i bëj njerëzit krenar. Mund t'i duket sikur ai është në rregull, e gjithë tjerët nuk janë në rregull. Nuk do e bëj atë që të jetë i përulur. Prandaj edhe shpeshherë shumë njerëz të famshëm i ndalonin disa nga nxënësit e tyre të bënin një agjërim shumë të fortë.
më shumë se sa tjerat shpeshherë. Siç ndalonin shumë njerëz që donin të rrinin vetëm diku në shpellë, sepse nuk ishin përgatitur për atë gjë. Jo të gjithë mund ta bëjnë atë gjë. Krenaria ndoshta mund t'i shkatërronte ata, se mund të mendonin që unë nuk jam si tjerët. Dhe prandaj ndalonin atë gjë. Agjërimi është një mjet për pastrimin shpirtëror. Qëllimi është pastrimi shpirtëror. Për këtë agjërime ka fjalën Zoti kur i thot atyre që ky lloj demoni nuk del thot përveç se me lutje dhe agjërim. Dhe ungjitë që flasin për besimin janë të shumtë. Marrim ungjillin kur Pietri e shikon Zotin duke ecur në ujë. Historia është mbas shumimit të bukëve, pa një mrekulli shumë të madhe. Dhe thotë Zoti detyroi ata që të hynin në varg e të shkonin në anën tjetër të liçenit. Dhe vetë thotë, mbasi shpërndau turmën, u gjit mal thotë për të lutur. Por era thotë fryt e kundra. E ata nuk dilin dot në breg. Dhe stuhia në liçen është shumë e rrezikshme. Nuk e di sa kush nga ju ka provuar në stuhin liçen. Kjo dhe këto liçenet e vegjël, Pogradeci dhe Prespa, se pak a shumë janë se liçeni Galiles, po një përmaskën. Kur filloi dallga dhe stuhia këtu mund bëhet shumë e rrezikshme. Dhe filloi një stuhi thotë e madhe. Dhe në rojën e 4 që i bie mëngjesi, ato pan thotë një thotë që pafroi, njëru trembën se mos është hije. Pastaj thotë Zoti ja mund thotë, mos të trembni thotë. Dhe Pietri kur e pa atë thotë Zot, nëse je ti thotë më thuaj thotë dhe mua që të viteci, thotë eja thotë. Dhe filloi të ecë. Por kur pa dallga ato filloi të zhytej. Zoti zgjati thirrim shpëtam, Zoti zgjati dorën dhe ngriti dhe i tha, "Se dyshove thotë bes pak." Ti çfarë do thotë kjo gjë për ne? Te pa ne lexojmë. Fjalët e Ungjillit nuk janë fjalë që tregojnë vetëm thjesht një histori që ka ndodhur para 2000 vjetësh. Fjalët e Zotit janë transhistorike, janë për çdo histori, për çdo brez, për çdo racë, për çdo komp, sepse ato fjalë janë të përjetshme. Qielli e dheu do shkojë, thuhet në Ungjill, po fjalët e mia nuk do shkojnë, thot Zoti. Dhe i thot këto fjalë duke u drejtuar neve. Që do thotë që padyshim që në jetën do kemi stuhira. Zoti nuk na ka thënë që në jetë ju nuk do keni stuhira. Po besuat, do jeni, s'do keni asnjë problem. Madje na ka thënë që në botë thotë do keni shtrëngim, po keni zemër, thotë, unë mund ta botë. Dhe Zoti nuk dënon stuhit. Por për ata që besojnë, e kërkojnë ndihmën e Zotit, Zoti i shpëton atë në stuhi. Në stuhin që filloi, e shpëtoi atë. E njëjta gjë ndodh edhe me ne. Nëse ne do kemi realisht besim tek Zoti, do e përballojmë stuhin. Nëse nuk do kemi, do bien. Dhe për të përballuar stuhin, puna fillon shumë më para. Shumë një anije. Për të përballuar stuhin, puna fillon që ku e ka ndërtuar anije. Çfarë materiali është përdorur, inxhinieri që ka bërë konstruktin e anijes. Ajo është ora e provës. Edhe për ne, kur vin tundime dhe vjen ora e provës, nuk e fillojmë dot në atë moment atë gjë. E duhet të ishte filluar shumë kohë më përpara. Ashtu si një atlet, për 10 sekonda mund të bëjë 100 metra. Po mbrapa këtyre 10 sekondave janë mira orë stërvitje. Një ngritës peshas, për 2-3 sekonda ngren 200 kg. Po mbrapa kësaj janë mira orë stërvitje. E njëjta gjë është në jetën shpirtërore. Kur vjen ora e provës dhe stuhis, është vetëm një shpirt që është përgatitur nga lutja dhe agjërimi që mund ta përballojë atë gjë. Ndryshe nuk do ketë fuqi rreth asaj gjëje. Ja, nxënësit nuk i larguan dot atë demonin. Dhe Zoti tha nga pabesia juaj nuk e larguat, sepse nuk patët besimin për ta bërë atë. Dhe shton këtë fjalë që ky lloj demoni del vetëm me lutje dhe agjërim. Dhe gjatë jetës tonë do kemi shumë përballje të ndryshme, tundime të ndryshme. Nëse shpirti ynë është përgatitur me lutjet dhe agjërimet, padyshim që do ketë fuqi për të përballur me këto gjëra. Dhe jo vetëm që të shpëtojë veten e tij, por të ndihmojë dhe njerëz të tjerë për të shpëtuar. Prandaj besimi është diçka që duhet marr shumë seriozisht, sepse është i rëndësishëm për gjithë secilin nga ne. Një besim gjysmak nuk na shpëton. Një besim që nuk është i plot, nuk mund na shpëtojë dot gjëne. Nuk mund të marrim ungjillin e vetëm pjesët që na pëlqen. Se ja shumë njerëz e lexojnë ungjillin. Për disa pjesë bën dakord. Për pjesë tjetër thotë, më ndoshta shumë ka qenë koha atë. Dhe njerëzit mundohen të gjejnë shumë arsye të ndryshme që mos zbatojnë atë që është thënë në atë formë. Ky lloj besimi nuk shpëton, ai sa gënjen veten. Sepse ti nuk mund të besosh te pjesë dhe pjesën tjetër e le.
Ja ka shumë njerëz që ndoshta nuk kanë ai problem besojnë që ekziston Zoti. Kuptimin intelektual. Por ku fleti për ëngjëjt dhe demonët kanë probleme. I duket pak si. Edhe shpesh i them unë, po mirë, ku është problemi i kësaj vështirësie? Qofse Zoti ekziston, pse s'mund të ekzistojnë edhe këto tjerat? Plus që shkrimi i shenjtë dëshmon për këto gjëra. Padyshim që nuk është qendra e predikimit tonë kjo gjë. Qendra e predikimit është Zoti mundi vdekjen. Qendra e predikimit është Krishti, nuk është Antikrishti. Por pjesë e kësaj është dhe ajo. Tek masa që merremi ne tregon besimin tonë vërtet. Administrimi i vërtet i çdo gjë është tek masa. Si thot dhe proverbi, gjella me krip, po kripa me karar. Pa krip fare prap s'ka shije. Po ta heqësh fare këtë dimension, s'ka asë njerëz dhe asgjë. Ta shtosh shumë këtë, prap s'hahet gjella. Që të flasësh tërë ditën vetëm për demonët, për djallin, për ferrin, për këto gjëra, edhe gjellë nuk hahet. Tek masa është dituria. Lexoni Ungjillin. Ku fokusohet kryesisht? Fokusohet pikërisht në Ungjillin. Ungjilli është lajmi i mirë që Zoti e mundi vdekjen. Kjo është qendra e predikimit krishterë. Këto të gjithë të tjerat janë pjesë e saj, por nuk është qendra e predikimit. Prandaj edhe një njeri që ka besim të vërtet përqendrohet tek qendra e besimit i, nuk përqendrohet tek këto gjërat e tjera. Po u morën shumë me këto gjëra, do kenë probleme vetë ata njerëz dhe njerëzit që dëgjojnë. Ka shumë njerëz që pothuajse janë psikopatizuar në këto gjëra duke u marrë tërë jetën me këto. Jo 666, jo kjo, jo. Dhe që ato janë mistere që është shumë vështirë për t'i kuptuar. Vetëm njëri mendje ndriçuar dhe një shpirt profetik që mund dërgoj Zotin njerëz saktuar mund të kuptojnë disa gjëra, por nuk kanë ai fitim shumë të madh nga ajo gjë. Nëse ne do njohim Krishtin, i njohim gjithë tjerët se kush do jenë. Problemi është ne mund të gëzojmë se nuk njohim Krishtin. Prandaj edhe përqendrimi i besimit krishterë dhe i predikimit krishterë është tek Zoti e mundi vdekjen. Po kjo realizohet vetëm kur zemra jonë fillon të pastrohet. E zemra jonë fillon të pastrohet kur ne kemi një besim të vërtetë. Një besim që jo të vdekur, siç thot Shnjakovi, po një besim që i jep jetë dhe shpëton. Nëse ne do realizojmë këtë gjë, do jetë një ndimes jashtëzakonisht e madhe. Apostujt ishin 12 vetë, vinin nga një krahin që me standardet e asaj kohe, nga më të prapambeturat në kuptimin intelektual, sepse ishin Roma, Athena, qytetet më dha, filosofë, shumë gjëra. E megjithatë këto 12 peshkatarë të pashkolluar mundën perëndrinë romake. Jo ata si njerëz, po besimi i tyre. Kur themi ne besimi, Zoti ishte me ata. Ne vetë nuk mund ta bëjmë atë, po me Zotin mund ta realizojmë. Se do thënë, nëse do keni besim, thotë sa një kokër sinapi, ka parë ndonjëri nga ju ato kokrat e sinapit? Janë shumë të vogla. Nëse do keni besim, thotë Zoti, sa kjo, do i thoni malit ngriu, thotë, dhe mali do ngrihet, thotë. Jo se do e bëjmë ne atë, po besimi i vërtet do thotë që Zoti është i pranishëm. Ne vetë nuk e bëjmë, po ne me Zotin e bëjmë. Edhe shpëtimin tonë nuk realizojmë dot vetë. Me Zotin e realizojmë atë. Ajo që kërkon Zoti nga ne është pikërisht mbështetja tek ai. Siç ndonjëherë nuk do të që prindi kërkon fëmijës, mos ke frikë, do thithos të mbaj unë. Qofse fëmia mbështetet tek ajo, mund të shpëtojë. E Zoti këtë gjë kërkon nga ne. Kërkon pikërisht që të mbështetemi tek ai. Ky është besimi i vërtet. Jo vetëm thjesht besimi që ekziston një fuqi ose ekziston një person diku lart. Ajo është një pranim intelektual, që në vetë nuk është i keq. Shumë mirë është, por nuk mjafton. Besimi i vërtet është besim që jep gjithmonë vepra. Prandaj mundohuni ta kultivoni këtë besim. E mundohuni të vigjiloni në zemrat tuaja dhe në mendjet tuaja, sepse shpeshherë mund të kemi idenë sikur besojmë, edhe faktikisht ne nuk meditojmë realisht çfarë besojmë. Në ora prove shpeshherë ne mund ta shikojmë atë gjë. Për shembull, prandaj dhe Zoti shpeshherë lejon tundime. Edhe për ne për të kuptuar diçka. Bën një pyetje shënë Gojarti. Dhe thot kështu. Përse Zoti lejon thot fatkeqësi thot, sharje, shpifje thot, ka shi njerëzve drejt. Dhe është një pyetje që shumë njerëz e bëjnë këtë. Dhe përgjigjet po vet. I thot për dy arsye. E para thot, ata njerëz thot që do përsekutohen padrejtisht, do shpifen padrejtisht, do lajnë thot një shumë të madhe mëkatesh. Dhe nëse nuk kanë shumë mëkate,
do keni shpërblet shumë të madhe. Por, ora e provës na tregon realisht besimin. Sepse shumë njerëz mund të jenë dakord për shembull që ti duan njerëzit në përgjithësi. A kemi dashuri për gjithë njerëzit për kështu. Zoti nuk kërkon vetëm kaq. Zoti kërkon për njerëzit veçanti. Atë që kemi afër. Jo njëri hipotetik. Njerëzimi kështu, shumicë. Jo për ato fytyrat që kemi në rrotull që takojnë për ditë. E njëjta gjë është edhe kjo gjë për shembull, sepse shumë njerëz që janë dakord për shembull që duhet i falim gjithë tjerët, atë gjithëtori, kur vjen puna për të falur vetë ata, nuk falin dot. Zoti nuk kërkon shumë përgjithësi, kërkon të falesh realisht, persona që janë realisht. Dhe në ora e provësh ne dallojmë këtë gjë. Çfarë ndodh kur dikush të bën një padrejtësi? Njerëzit raportojnë kundër tij. Çfarë ndodh për shembull kur dikush shan ose shpif padrejtësisht kundër teje? Zakonisht njerëzit përgjigjen në 3 mënyra. 2 janë njerëzore, njëra është hyjnore. O do i kundërvehet atij, që do thotë ai shpif një herë ti do shpifësh 2 herë për ta mundur. Ose do kalojnë në depresion, në stres. Dhe e treta, që është hyjnore, është që të ngrihesh mbi këto gjëra. Ju kam treguar disa herë një jetë shenjtorit ton, njëri shumë i shenjtë. Ne nuk them se do arrim shenjtërinë e tij. Pa ai paguante njerëz që të shpifnin kundër tij, që të rrinte i përulur. Unë ku tregoj këtë histori ishte duke qeshur. Ne s'kemi nevojë të paguajmë, se mund t'i marrin falas. Këtu s'ka nevojë të paguash, ta japin falas. Një njeri që ka një besim të madh tek Perëndia, padyshim dhe ajo gjë mund të kthehet në përfitimin e tij. Nëse ai do gjej forcë që ta falë edhe atë, që i ka bërë padrejtësi, atë që i ka bërë shumë gjëra, atë që është kashare ka bërë, do thotë që ai po bëhet i ngjashëm me Zotin. Në teori duken shumë bukur. Shumë njerëz janë dakord, por Zoti na kërkon që t'i zbatojmë praktik. Ai nuk e ka thënë këtë gjë vetëm thjesht si një ide ose një ideal që do të jetë. Do thotë ajo gjë që ne duhet të realizojmë të bëjmë. Ju kam treguar shumë njerëzve e do e ritregoj përsëri. Ka që është shumë e rëndësishme. Se janë disa gjëra që unë i ritregoj shpesh nga që janë të rëndësishme. Në shumë për shumë, dhe në gjithë ne kemi fjalë që përsëriten vazhdimisht nga që janë shumë të rëndësishme për të ngulidhur në mendjen tonë. Shën Pajisi i madh kishte një nxënës, i cili kishte mohuar Krishtin. E kishte filluar të fliste edhe kundër. Dhe Shën Pajisi lutej çdo natë për të. Edhe mbasi kohë, një viti, Krishti u shfaq atë një natë. Dhe i thot Pajis, thot, ti po lutesh për armikun tim, i thot. I thot ai po, thot. Të lutem Pajis, thot. Je bërë ngjashëm me mua. Sepse kush ishin fjalët që tha Zoti në kryq? Falje, thot. Kush ishin fjalët që tha Shën Stefani ku po e vrisnin me gur? Të paktën mos ju zë për faj këtë, thot. Kur i lexojmë ne na duken shumë bukur. Po imagjinoni veten tuaj. S'keni bërë asgjë. E po ju vrasin me gur, siç vrasin një qen në rrugë. Që dhe të vrasësh një qen është krim, se vetëm i kriminal mund ta vrasë me gur. Si do të thuash këtë fjalë? Do të thotë që është një besim shumë i madh. Një besim i vërtet, i zemër e pastruar. Dhe këtu do vim pikën e fundit të kësaj që po flasim. Është një frazë shumë e bukur nga letra e Hebrejve, kapitulli 11:1, ku Shën Pavli përkufizon se çfarë është besimi. Thotë çfarë thotë? Besimi, thotë, është të qenurit e gjërave që shpresohen. Kështu është përkthyer në shqip. Fjala është ipostasis greqisht. Fjalë për fjalë do të thotë substancë. Hipostasis që qëndron nën. Substancia, që qëndron nën. Që mund të ketë kuptimin e kësaj gjëje, diçka që ekziston, që është një lloj themeli, një lloj realizimi i diçkaje, e atyre që shpresohen. Besimi është edhe gjërat që ne shpresojmë. Po e quhen ipostasis, një substancë e asaj gjëra. Dhe është thotë evidenca thotë e gjërave që nuk shihen.
Kështu e përkufizon shumë Pavli besimin. Ne nuk do ndalemi gjatë në këtë pikë, sepse nuk është qëllimi për të bërë biseda të gjata akademike, filosofike, po do ndalemi në këtë gjë, që dakord, ne ndoshta shumë gjëra nuk i shohim, po kemi besim që është ashtu. Shumë gjëra ne nuk i kemi parë, po kemi besim. Ne nuk e kemi parë, nuk kemi qenë aty kur u ngjall Krishti, po kemi besim që është gjallë. Sepse kemi dëshminë e mira e miliona njerëzve. Dhe jo vetëm kaq, po duke pasur një lutje të thellë shpirtërore me Zotin, do fillojmë të ndjejmë edhe brenda nesh këtë lloj gjëje. Ngjallja si një realitet. Kur thot Zoti që petho të thoma dhe besove, po lumë ata thot që s'kan parë kanë besuar, ju drejtohet gjithë njerëzve të tjerë. Dakor, po të shikosh, nuk është kuptim, nëse unë shikoj që është kjo gota këtu, nuk ka nevojë për besim. Besimi është kjo prova atyre gjërave që nuk shikohen. Ne nuk i shikojmë, po kemi evidencën asaj. Gjithë jetët e shenjtarëve, transformimi i jetës shumë njerëzve, gjithçka që kemi dëgjuar, lexuar, çka ndodhur këto 2000 vjet, është shenjë i besimi shumë të madh. E kjo është evidenca e këtyre gjërave. Dhe janë dhe gjërat të qenurit e gjërave që ne shpresojmë që do i kemi. Ky është besimi. Sepse ne shpresojmë një ditë të gjithë do paraqitemi para Zotit. Edhe ajo ditë do jetë më e rëndësishme për gjithë secilin nga na. Sikur gjithë bota na lavdëroj, e në ditë Zotit na qertoj, s'ka dobi. Sikur gjithë bota na shaj, e në ditë Zotit na lavdëroj, të shfituar e gjitha. Kjo është ajo që shpresojmë ne gjithë. Kjo është ajo të qenurit e gjërave që ne shpresojmë. Unë lutem që ju ta keni besimin një pjesë të përditshme të jetës tuaj. Ta keni gjithmonë parasysh. Besimi nuk është diçka një zbukurim, që ta kemi edhe këtë. Mirë, ta kemi edhe besimin. Besimi është themeli i jetës tonë. Sepse ne nuk mund të jemi një ditë besimtar, edhe gjithë javës nuk jemi besimtar. Se kur vim dielën, prapë besimtar, dhe vazhdojmë gjithë javës në atë formë. Nuk ndihmon askënd ajo gjë. As ne nuk do në ndihmoj. As njerëzit që janë rrotullesh nuk do në ndihmoj. Po mundohuni që të keni një besim të fortë, e të ruani besimin në familje. Radhës tjetër që ishim së bashku ne folëm për familjen dhe për martesën, kështu që nuk ishte nevoja ti përsërisnim ato gjëra, por diçka do ju them. Në martesë ka një element shumë të rëndësishëm. Sepse sot ne jetojmë në kohë kur martesa është në sulme të mëdha. Divorcet janë pafund. Dhe shumë njerëz që kanë vënë kurorën kish ndahen. Sa veta na vjen për certifikatën e divorcit. Jo se ndajmë ne. Kisha vetëm thjesht një fakt që është kryer, nuk është se bëjmë ne divorcin. Kisha nuk e jep divorcin. Kjo vjen pikërisht sepse është dobësuar ky lloj besimi. Edhe ata nuk e kuptojnë se çfarë po bëjnë. Martesa është një sakrament, është një mister. Do ndalem shumë shkurtimisht se çfarë është misteri. Misteri në kuptimin teologjik të fjalës është kjo gjë. Nëpërmjet shenjave dukshme transmetohet hiri i padukshëm i Perëndis. Do thotë nëpërmjet ujit, në ujë shikojmë atje, transmetohet hiri në pagzim i Shpiritit të Shenjtë. Bukë dhe verë shohim aty, është trupi dhe gjaku i Krishtit. Ky është misteri. Fjala mister nuk është vetëm thjesht kuptimin diçka e panjohur fare, ka një kuptim pak më të gjerë, nuk është diçka vetëm thjesht e fshehtë. Ka vetë fshehtësisë, por nuk është vetëm kaq. Është kur mendja nuk e kupton të gjithën se si. Por megjithatë ne marrim pjesë në këtë mister. Kështu që dhe martesa është një sakrament. Dhe radhës tjetër që biseduam ne ju thash një diçka, një thënie të një filosofi dhe teologu danez, Søren Kierkegaard, që thonte, dituria e botës, thot,
e shikon, thot, dashurinë, thot, si një lidhje ndërmjet burrit dhe gruas, dhe martesën. Ndërsa dituria e krishtere shikon si një lidhje ndërmjet burrit, perëndis dhe gruas. Dhe perëndia është hallka që e mban së bashku këtë. Nëse do heqim këtë hallkë, të dobësohet shumë. Unë jap një shembull, i them, ajo është prania e Zotit dhe hiri i tij është ai çimento që mban gurët bashkë. Ndërtoje pa çimento murin, shumë shpejt ndoshta mund të prishet. Dhe për më tepër, martesa, dhe sidomos kurora në kish, është bërë në praninë e Zotit. Kjo është kuptimi i misterit. Është dhe Zoti i pranishëm. Divorci është dhe një thyrje kështu i Zotit. Prandaj dhe besnikëria në martesë është diçka jashtëzakonisht e rëndësishme. Sepse nuk është vetëm thjesht mos besnikëri vetëm kashi i njeriu, është dhe kashi Perëndis. Prandaj njerëzit duhet të jenë shumë të kujdesshëm në të tilla gjëra. Ti kundërvehen Zotit. Martesa në kish duhet ta ketë gjithmonë këtë gjë. Dhe njerëzit kur martohen duhet ta kuptojnë këtë gjë. Në ceremoninë e martesës janë disa simbole shumë të pasura, të cilat janë të rëndësishme. E gjithë martesa në kishën ortodokse është mbushur me simbole, jo qiritë, kurora dhe gjitha. Po do të ndalem në 2-3 gjëra. Kur bëhet mbas kurorëzimit, bëhet ecja 3 herë rrotull, këndohen 2 tropar. Tropari i dytë është i rëndësishëm. Jo se i pari s'është, po i rëndësishëm për këtë gjë do ju them unë. Është një tropar kushtuar martirëve. Dhe përmendet ju martirë thotë që u kurorizuat me lavdije më shumë. Përse përmenden martirët? Pikërisht që kurorizimi i martirëve erdhi nga një udhtim i tyre shumë shpirtëror. Dhe dhanë jetën për dëshmuar për Krishtin. Kaluan nëpërmjet kryqit për të marrë atë kuror. Dhe kurorizimi në vetvete i çiftit martesë ju kujton atyre që jeta ka dhe dimensionin e martirizimit. Duhet të sakrifikojnë për njëri tjetrin. Duhet të flijohen për njëri tjetrin. Se siç u shpjegova atëherë nga ana etimologjike fjalën sakrificë, që fjalë për fjalë do të thotë nga 2 fjalë latine sacra, e shenjtë dhe folja fikare që bëj, që do të thotë fjalë për fjalë shenjtëroj, bëj të shenjtë. Kështu do të thotë sakrifica. Edhe fjala flijoj në shqip, ndoshta pak njerëz e dinë etimologjinë e fjalës, vjen nga evlogjia. Në fillim ishte për shembull në shumë vende entja e flive, që themelimi kungatës. Dhe kjo buka e bekuar mori pastaj kuptimin e flijimit, që janë të ndërlidhura këto. Nuk mund të ketë dot bekimin pa këtë flijimin. Nuk mund të ketë dot një kuror pa sakrificën. Ndërsa njerëzit sot për fatin tonë të keq nuk duan më sakrificë. Gjithse kush do rahatin e tij. Madje po të smuret edhe partneri e lan, u marton me një tjetër. Sepse sakrifica vjen pikërisht nga i besimi i madh. Nëpërmjet sakrificës ti nuk humbet. Kush do e fitoj, thohet në ungjill do e humbas. Dhe kush do e humbas për mua dhe ungjillin tim do e fitoj. Sot njerëzit duan vetëm ta fitojnë. E faktikisht e humbasin. Në momentin që ti mendon se po e humbet, se sakrifica nuk është e lehtë, kur e bën tjetri mund të gjykohet lehtë, po ta bësh vetë nuk është e lehtë. Por si mund të shenjtërohesh, ti lehtë shenjtërohesh? Dikur bënin sakrifica shumë të mëdha. Për prindrit, për vëllezërit, për motrat, për këto, gjithën bënin. Sot nuk bën njerëzit shumë. Ai as gjumi nuk prish. Le të kesh të hallin më të madh. Sepse njeriu sot është bërë egoist. Prandaj edhe në martesë përmendet kjo gjë. Duke u kujtuar që martirët e morën kurorën nga martirizimi. Dhe kurora e martesës ka këtë dimension. Do sakrificën, të mbash barrën e njëri tjetrit, të falësh njëri tjetrit, të përpiqesh për njëri tjetrin. Dhe mos të heqësh asnjëherë nga mendja që ky është një pakt i shenjtë, është dhe Zoti i pranishëm në atë pakt. Nuk mund të lozësh me këtë gjë. Nuk mund të bësh sot martohem me këtë, le këtë, martohem me tjetrën,
Deti ca 7-8 herë janë martuar. Dhe kjo është një lloj tallje me atë gjë. Martesa në kuptimin e kishës ortodokse ka karakter të përjetshëm. Është një lidhje e përjetshme. Nuk mund të jetë ato gjërat e tjera, jo më puq karakteri, s'më puq karakteri, gjëra janë gjëra që asnjëherë nuk do, asnjë s'puqet karakteri. Edhe me shok, po s'falet i pak, po tolerohet i pak, nuk mbahet amisia. Martesa duhet marrë më seriozisht. Ndoshta ka ardhur koha që edhe ne në kish duhet bëjmë një katekizëm para se të martohen. Në shumë vende e bëjnë këtë. Çifti përpara se të martohen kalon disa periudha katekizmi për t'i mësuar se çfarë po bëjnë. Si do përballohet jeta do ketë probleme. Një jetë do kesh stuhi të ndryshme, fatkeqësira, gjëra probleme pafund që do ndodhin. Duhet përballuar ato. Ndryshe nuk do ruhet dot ajo gjë. Padithe nuk e ruajnë dot sot. Ja, gjëra më e vogël të ndodhi e lan. Njeriu sotëm nuk sakrifikon më. Nuk sakrifikon sepse s'ka dashuri të madhe. Pse nëna sakrifikon për fëmin? Se e do. E unë mbaj mend kur punonja në psikiatri, disa kushtroi dikush për herë të parë. Të gjithë atje. Faretfisje, kushërie, të mhallës, komshie, të gjithë atje. Herën e dytë sfogloi. Herën e tretë vetëm në nën plak. As vëllezër, as motra, gjithë largohesh. Se lodheshin. Nuk është lehtë. Mos ta kryejmë sakrificën e lehtë. Do i dashuri të madhe për qëndruar. Dhe njerëzit e sotëm e ka humb fuqinë e dashurisë. Prandaj edhe nuk rezistojnë dot. Nga jo vjen ajo, se s'ka dashuri. Egoizmi do thotë duash vetëm veten, mos duash tjerët. Nuk di si shton etrit e kishës që e kundërta e dashurisë nuk është urrëtia, është egoizmi. Prandaj kjo lidhet me atë temën që kemi biseduar gjithë ditën sot. Nëse ne do kemi i besim të fortë. I besim i cili është shoqëruar me i pastrim shpirtëror dhe me i lutje të madhe, padyshim që do kemi dashuri. Do e duam Zotin për çfarë na ka bërë. E duke dashur Zotin do duam dhe gjithë njerëzit e tjerë. Dhe do e marrim shumë seriozisht praninë e Zotit është një bekim i madh. Nuk duhet parë prania e Zotit në kuror si një frikë ose si diçka që më mirë ta kishim bërë pa atë, thashë. Ajo është një bekim. Por në raporti që vendosim ne mund të kthehet në bekimin ton ose jo. Nëse të shumë gjithë misteret janë bekime. Kungata, pagzimi, gjithë janë bekime, pristëria. Por nëse ne nuk e ruajmë këtë bekim, mund të kthehet në mallkimin ton. Pristëria është diçka shumë e shenjtë. Por nëse ne nuk e ruajmë pastërtinë e pristërisë, mund të kthehet kundra nesh ajo gjë. Kungata është e shenjtë. Po çdo njeri mund të afrohet. Qofse s'mund të lozësh me atë gjë. Idej s'bëjmë asnjëherë. Kështu 100% nuk ka njëri denj. Ajo është një dhuratë nga Zoti. Por kisha ka vendosur ca rregulla. Përgatitje. Një herë Shën Vasili i madh fundante kungatën. Edhe po shikonte një grua, që afrohej, largohej, afrohej dhe e kuptoi se çfarë ishte. Dhe i thot këto fjalë. Afro grua, thot. Është për mëkatarët, thot, për mua dhe për ty, thot, jo për drejtët, në kuptimin që kungata është një bekim. Kisha kërkon një përgatitje, po jo se është nga merita jonë, është nga dashuria e Zotit. Zoti na don ne, jo se ne jemi të mirë, por sepse ai është i mirë. Ka ndryshim shumë të madh. Edhe i shenjtë i madh, do gjithë tjerët nuk kanë si janë drejt as drejt, sepse ai është i shenjtë. Zoti e ka dhënë si dhuratë atë gjë. Por në këtë dhuratë kërkohet një përgatitje. Nëse njeriu ka bërë gjëra për shkak siç janë ca mëkate të rënda, i ndalojë kungata për një kohë gjatë. Sa të pastrohej së shpirtërisht, të pendohej, të bëjë, ka një proces dhe ajo, pastrimi. Por që në çdo mister është prania e Zotit. Dhe prania e Zotit është një bekim shumë i madh. Por nëse ne i kundërvijemi kësaj gjëje mund të kthehet në dënimin ton. Prandaj dhe martesa. Që do shumë kujdes. Ja vlen çdo lloj sakrifice për ta ruajtur martesën.
sepse është një mister, që do të thotë është i pranishëm edhe Zoti. Dhe në Ungjil vetëm për një rast lejohet, sipas fjalëve të Zotit. Jo për të tjerat. Padyshim që nuk është lehtë gjykosh. Nuk e them këtë për gjykuar. Nuk është lehtë. Mund të ketë shumë gjëra brenda martesës. Por kjo mund të jetë ajo e fundit, jo e para. Mbasi edhe në mjekësi, për shembull, operacioni bëhet mbasi kanë dështuar gjithë mjekimet e tjera. Jo e para e operacioni. Operacion para e marrin vetëm ata që duan para. Në mjekët për shembull, duan të bëjnë gjithë lindjet me operacion që të marrin ai para, se ai do të ishte e fundit, jo e para. Edhe në martesë, divorci mund të ishte i fundit, jo e para. Sepse i kundërvehet frymës së misterit. E nëse të ruhet martesa në këtë formë, padyshim që edhe edukimi i fëmijëve do jetë pak më i mirë. Familjet do jetë më shëndetshme. Sa dhe fëmijët që rriten vetëm kanë ato problemet e tyre pastaj gjatë jetës. Nuk është vetëm thjesht që prish, po prish dhe ato. E kanë krahasuar familjen me kishën. Shën janë gjartë i quante kisha e vogël. Shën Klementi, një shenjtar shumë i madh thonë tek kështu. Kush janë thotë ato 2 o 3, thotë, nuk thotë Zoti në Ungjil që nëse bashkohen 2 ose 3 vetë në emrin tim, thotë, unë jam atje. Kush janë këto thotë? Janë thotë burri, gruaja dhe fëmijët, thotë. Kështu shkruan Shën Klementi. Prandaj që një fëmijë i rritur në një familje të shëndetshme, padyshim ka më tepër shanse për të bërë. Ne nuk mund të gjykojmë çdo rast, po flasim parimisht rreth kësaj. Padyshim që ka raste shpeshherë që kanë qenë raste ekstreme. Siç kisha për shembull nuk e ka lejuar abortin, po ka pas dhe raste për shembull kur rrezikohet jeta e nënës. Kisha nuk i ka thënë që bë abort, nuk i thotë. Nuk vendos ti. Ka nëna që kanë vendosur që le të vdesin, thotë për fëmia, është vendimi i saj. Por në rastin e martesës nuk do ta heqim asnjëherë para syve që është një sakrament, është një mister. Dhe Zoti është i pranishëm. Dhe nuk mund të luhet me Zotin kur është. S'mund ta marrësh, nuk mund të tallesh me Zotin dot. Prandaj që do të merret martesa me shumë kujdes. Ndoshta ndonjëherë është mirë që të bëhet në një takim me çiftet e reja për të folur rreth pak kësaj gjëje, sepse merret shpeshherë me mendje lehtësi. A martohen pa ditur se çfarë bëjnë. Pastaj thotë ja nuk e di një kështu thonë. Ato nuk janë gjëra që s'mund të kthehen aq lehtë mbrapa edhe një herë. Dhe duhet të parë dhe mundësia e një katekizmi që të bëhet pak më masiv, të paktën të kenë një 5-6 seanca. E gjithë atë, unë doja ta përmendja këtë gjë se është e rëndësishme. Të gjithë ne duhet përpiqemi që çdo martesë të shpëtohet. Duke thënë fjalë të mira, duke ndihmuar, sepse sot dhe shoqëria nuk ndihmon. Unë nganjëherë kur vjen njerëz që këshillojnë për këtë punë, them mos flisni me të tjerët. Se pjesa më e madhe e këshillon kundra. Ndajmë, thotë, se ka burra plot. Ose këtë tjetër thotë ndaj, thotë gjë gra sa duash. Dhe shumica nganjëherë bën një presion kulturor. Duke thënë shumica i duket se ka drejt aty. Se njeriu kur kërkon gjithmonë aleat. E ke pa për shkak kur dy veta grinden, të shkoj ke shokët, kemi të tregoj që do aleat që të japin drejt këtij. Edhe në këtë gjë kërkon aleat. Por aleatët për fat keq nuk janë aleat, janë armiq, e shtyn drejt një gabimi akoma më të madh. Shumë pak njerëz mund ta shtyn që si mund të shpëtohet ajo gjë. Pjesa më e madhe nuk e këshillon mirë. Është një shoqëri që nuk këshillon mirë tani. Shikohet vetëm thjesht interesi vetjak. Nuk shikohet në një plan më të gjerë. Sepse nuk e kemi parasysh shumë besimin e fortë. Nëse ne do besojmë që kjo është një kontratë ku dhe Zoti është, pavarësisht se martesa në kuptimin ortodoks nuk është kontratë ndërmjet dy njerëzve. Është një bashkim i lirë, është një sakrament. Po dhe Zoti është i pranishëm aty, dhe mendohet shumë më tepër për të bërë diçka. Nuk është vetëm çështja ndërmjet teje dhe
personi tjetër, është dhe Zoti i pranishëm. Edhe si në çdo gjë që është Zoti i pranishëm, mund të jetë i bekim i jashtëzakonshëm. Unë besoj që nëse çifti do e ndjej këtë gjë, padyshim që do gjej shumë të përforcë për t'i kaluar, për t'i përballur këtë gjëra. Dhe padyshim që do kenë dhe bekimin e Zotit. Prandaj dhe martesa nuk mund të ruhej dot pa ligjin moral. Dhe nuk mund të ketë dot ligj moral nëse ne preshtem Zotin. Është ligji moral që kërkon dhe besnikërinë. Asmisia nuk mund të bëhet nëse s'ka besnikëri. Sot, për fatin tonë keq, besnikëria ka humbur. Madje unë kam dëgjuar nga herë gjëra që është dhe qesharake si janë shumë çifte që erdhën në Amerikë, nga Shqipëria, në moshë, pa shumë që mund të kishin 40 vjet apo 50 vjet martuar, shpesh herë përballeshin me këtë gjë. Që habiteshin ato si 40 vjet me i grua. Kultura bashkohore si diçka si të prapambetur pak a shumë këtë. Ky është shtrëmbrimi i madh që ka ndodhur. Shoqëria është shtrëmbruar. Antivlerat po bëhen vlera. Sigur ke bënë gabim, është i rregullt. Sepse ka humbur kuptimi i martesës si mister. E kjo ka humbur sepse është paksuar besimi. Nëse ne do të paksojmë besimin, këto gjëra do vinë. Po që Zotin nga ajo, sa herë ju përmend ju fjalët e famshme të Dostojevskit që thotë, nëse Perëndia nuk ekziston, të gjitha janë të lejushme. Edhe sot e kanë hequr Perëndin nga jeta e përditshme dhe çdo gjë mund të bëhet. Por ajo që doja të thoja unë është pikërisht kjo gjë, se nëse nuk do kemi besimin e vërtet, ne nuk do të dallojmë dot sakramentin, misterin. As nuk do të dallojmë dot Zot praninë e Zotit në tilla gjëra. Besimi ka qenë sipërfaqshëm. Nëse ti jep fjalën dhe para Zotit për diçka, bëhet një është i pranishëm, ai është dëshmitari e asaj gjë, ti do e marrësh shumë tepër seriozisht. Nuk është mirë për ne ti të Zoti armiku janë. Si thot Zoti Shën Pavlit kur ju shfaq, nuk është mirë për ty, thot, ti biesh gjembave me këmbë. Nuk është mirë për ne të kesh Zotin armik. Se po të kesh një njeri edhe mund të shpëtosh, është ta vdesë ajo se largohet me tjetër dhe me Zotin nuk e ku shpëton as nga jeta as tjetrën. Dhe ai duhet marrë shumë seriozisht. Po pa një besim, këto gjëra gjitha do bien. Prandaj dhe letra e Jakovit që flet për besimin është një letër jashtëzakonisht e rëndësishme për ne. Mundoni ta lexoni shpesh atë gjë. Sepse mbi besimin ngrihet gjitha këto gjërat e tjera. Pa besimin bien këto vlera. Nëse ti nuk beson që është Zoti, atëherë gjitha bien. Është se si të lush sha pa mbretin. Heq mbretin dhe los sha. S'ka kuptim loja. Nëse heq Zotin nga jeta e përditshme, këto do jenë pasojat. Po ajo që më vjen më tepër keq mua është kjo gjë. Edhe shumë njerëz që bëjnë kurorëzimin kish, po divorcohen. Kjo është një plagë e madhe. Në shoqëri, në kish e kudo. Është një mos seriozitet i asaj. Dhe duhet të pasur gjithmonë një besim të fortë e për të kuptuar realisht se çfarë bëjmë. Sepse nëse vetë dorën parmend thot Zoti dhe kthen kokën mbrapa, nuk e i denj për mua. Nëse njeriu vendosi të bëjë diçka, nuk mund të deri para se ta bëjë, ndoshta ishte ti që mund të vendosnje. Mbas asaj nuk është. Unë këtë i them edhe priftrive dhe vetës, deri para se të bësh e prift, e kishte ti në dorë, bëjmë a mos bëjmë. Tani s'ka më. S'më thush se ti u pendovon, ta bëj ndryshe. Deri para se të martohesh, mund të vendosje, të martohem ose jo. Mbasi u bëj, ti s'mund të kthesh më mbrapa. Kjo është serioziteti i jetës. Dikur kjo ishte lidhje shumë e fortë, sepse dhe besimi ishte i fortë. Të ku paksuar besimi, po paksohet çfarë do lloj lidhje. Prandaj dhe lidhje ndërmjet njerëzve nuk mund të mahen dot pa besimin. Edhe shoqërisë kam. Ja, kot lidhen njerëzit bashkë në diçka kështu. Po s'e kanë shoqëri të vërtetë. As miqësira të vërteta s'kam. Nuk po flasim pastaj për ato miqësira që jepte jetën ai për mikun.
po sepse ato ishin të forta, sepse ishte Zoti i pranishëm. Ato e shikonin dhe miqësinë si një lloj misteri. Ma të shënojnë nga erti përdor vetë të fjalë nga njerë që thotë dhe miqësia është një mister. Nuk e qenë Zoti i pranishëm, e i besimi fort, e gjitha kthehet në mister, gjithë jeta kthehet në mister, në sakrament, në shenjtërim, se është gjithë. Ne kemi humbur këtë dimension. E pastaj edhe familjet, njerëzit, familjet s'ka më bekim, sherrë, gjithë kundër gjithëve. Vëllezër me njëri tjetrin, vëllezër, motra, prindër, fëmijë, gjithë duke u grindur me njëri tjetrin, sepse ka humbur pikërisht kjo gjë. E nëse nuk do jetë Zoti i pranishëm, nuk do ketë gjë. Në Ungjillin e Joanit thotë një fjalë shumë e rëndësishme. Ju thotë Zoti, pa mua ju s'bëni dot asgjë. Nuk ju thotë që do bëni disa gjëra të vogla, po thotë s'bëni dot asgjë. Nëse ne realisht do e kuptojmë dhe do e besojmë këtë fjalë, padyshim do e shikojmë praninë e Zotit me sy tjetër. Nëse Zoti do jetë i pranishëm, të gjitha janë të mundura. Se thotë në Ungjill, çfarë janë të pamundura për njerëzit, janë të mundura për Perëndin. Nëse Zoti do jetë i pranishëm, gjithçka mund të realizohet. Pa atë, gjitha do shëmben. Prandaj besimi është themeli i gjithçkaje. Mbi besimin ngrihet e gjithë ndërtesa. Keq besimin, gjithë ndërtesa bjen. Siç ka rënë shpeshherë. I hoqën vlerat, nuk do di njëri për asgjë më, s'kam. Le që janë kthyer disa antivlera. Tash njerëzit kanë frikë, thonë që jemi të ndershëm. Se i si për të marrë. Askush nuk i mund t'i mendonte këto më para këto gjëra. Është përmbysur ai gjë. Sepse ashtu do vinte. Hierarkia e këtyre vlerave qëndronte me praninë e Zotit. Fjalët i mirë i keq janë fjalë fetare. Kush ka vendosur që kjo është mirë, kjo është keq? Nëse nuk është Zoti, s'ka as mirë as keq pastaj. Kjo është ajo që nëse keni dëgjuar nga herë në filosofinë e këtyre ateizmit, që përtejt mirës dhe të keqes. S'ka të mirë të keqe. Sepse vetë fjala që themi ne është mirë, keq, drejt, shtrëmbër janë fjalë fetare. Ka vendosur Zoti që ka thënë që është kështu. Po hoqë këtë bie e gjitha, siç po bie, dalë ka rënë e gjitha.